Kompania amerikane Novavax është futur në fazën e fundit të testimit të një vaksine që lufton COVID-19, ndërsa shtetet po përballen me furnizime të pamjaftueshme me ato vaksina që kanë marrë tashmë autorizimin. Shtetet e Bashkuara kanë autorizuar përdorimin për raste emergjente të dy vaksinave, njëra e prodhuar nga kompanitë Pfizer-BioNTech dhe tjetra nga Moderna, por për disa muaj dozat që do të shpërndahen do të jenë të limituara. Vaksina kandidate mbi cilën po punon Novavax është e pesta që arrin në fazën përfundimtare të testimit. Rreth 30.000 vullnetar janë të nevojshëm për të provuar nëse kjo vaksinë, e një lloj tjetër nga ajo e prodhuar nga kompanitë konkurrente Pfizer dhe Moderna, funksionon dhe është e sigurt. Studimi i financuar nga qeveria amerikane është i hapur për gjithë personat moshëritur, duke u përqendruar tek të moshuarit me rrezik të lartë, si dhe tek ata vullnetar që i përkasin komuniteteve afroamerikane dhe hispanike, të cilët rezultojnë të jenë prekurën nga virusi. Vetëm 2/3 e vullnetarëve do të marrin vaksinën e vërtet, ndërsa pjesës tjetër do t'u injektohet placebo. Vaksina e Novavax-it përdor kopje të padëmshme të rritura në laborator të proteinës që vesh koronavirusin, për të stërvitur trupin që të kuptoj ku shfaqet virusi i vërtet. Në ndryshim, vaksinat e Pfizerit dhe Modernës përdorin një teknologji më të re, duke injektuar kodin gjenetik të asaj proteine. Në Shtetet e Bashkuara dhe dy kompanitë tjera, Johnson & Johnson dhe AstraZeneca, ndodhen në fazën e fundit të testimit të vaksinave të tyre kundër COVID-19.